kaluar pak momente më parë, kreu i ri SPAK, ndoqëm edhe fjallën e ti, por për të bërë një përmbledhje dhe për të marë, ndoshta më tepër informacione, lidhem tani me Klodiana Lalën. Klodi, përshëndetje. Përshëndetje Nisida. Pak ditë pasi u zgjodh me 5 vota në favor kreuri i SPAK nga ana e Këshillit të Lartë të Prokurorisë, zoti Altin Dumani mori ditën e sotme zyrtarisht detyrën e re, ato të drejtimit për 3 vitet e ardhshme të prokurorisë së posaçme, një detyrë të cilën ai tha se do të jetë një sfidë për të, rikthyer besimin e publikut tek drejtësia. Për të prezantuar zotin Dumani në postin e ri, kishin mbritur në prokurorinë e posaçme kreu i Këshillit të Lartë të Prokurorisë zoti Alfred Ball dhe prokurori Bujar Sheshi, gjithashtu të pranishëm në mbledhje ishin e gjithë trupa e prokurorve, si dhe ish drejtuesi i prokurorisë së posaçme në 3 vitet e para, pra në mandatin e parë, zoti Arben Kraja. Ishte ky fundit në fakt që e hapi të gjithë organizimin e këtij aktiviteti të ditës së sotme, duke folur për mënyrën se si ai drejtoi institucionin, duke falendëruar të gjithë kolegët dhe duke i uruar punë të mbar pasardhësit të tij, zoti Altin Dumani. Ndërkohë që zoti Dumani nga ana e tij mbajti një fjalim të shkurtër përpara prokurorëve dhe të gjithë të pranishëmve, ku edhe sot nuk munguan përfaqësuesit e ambasadave të huaj në Tiranë, por edhe të misioneve të vendosura këtu në vendin tonë. Zoti Dumani tha se së pari falenderoi zotin Kraja duke deklaruar se nuk ka qenë një sfidë lehtë për të, përderisa prokuroria e posaçme ishte një institucion i ri i cili u ngrit 3 vite më parë dhe e cilësoi atë si me një shtëpi të re që ndërtohet nga themeli dhe që sigurisht ajo duhet prekur betej moment pas momenti dhe detaj pas detaj dhe konsideroj këtë si një betej të fituar nga ana e zotit Kraja. Ndërkohë që u bëri ftesë të gjithë prokurorëve, kolegëve të tij, kur ju tha se ne duhet të punojmë si një grup i vetëm, të bashkëpunojmë me njëri tjetrin, të jemi të unifikuar për të luftuar krimin organizuar, korrupsionin dhe për të dërguar prapa hekurave, cili ndo që ka shkelur ligjin, pavarësisht pozicionit apo pushtetit që ai ka. Pra, duke patur një luftë të pakompromis ndaj krimit organizuar dhe korrupsionit në nivele të larta, zoti Dumani ndërkohë falenderoi edhe dy kandidatët e tjerë në gar, Edvin Kondili, i cili mori 4 vota në votimin e së premtes, dhe Adnan Gjoli, i cili mori një vot nga Sokol Stojani, po ashtu që ishte një tjetër kandidat në gar. Ndërkohë që kreu i Këshillit të Lartë të Prokurorisë, zoti Alfred Balla, pasi uroi mirëseardhjen zoti Dumani, sqaroi në fakt edhe një incident që ndodhi ditën e votimit, ku për afro 6 minuta në gjatë fjalës së zotit Dumani përpara Këshillit të Lartë të Prokurorisë, teksa i po lexonte platformën, u shkëput transmetimi live, çka sipas tij tha se pas finales së botërorit ishte zgjedhja e kreut të SPAK një ndër ngjarjet më të ndjekura në Shqipëri dhe se Këshilli i Lartë i Prokurorisë nuk e kishte menduar se mund të kishte një ngarkesë aq të madhe sa edhe të shkëputej i gjithë rrjeti për transmetimin live të platformës së zotit Dumani. Duhet theksuar që zoti Dumani u zgjodh në mesin e 3 kandidatëve, krahas Edvin Kondilit dhe Adnan Gjoli, në mesin e një cikloni dhe një përplasje të fortë mes ambasadores amerikane zonjës Yuri Kim dhe kryeministit të vendit zoti Edi Rama. Madje ambasadorja, pra diplomatia e lartë në Tiranë, vendosi të zbarkonte vetë në Këshillin e Lartë të Prokurorisë dhe të qëndronte aty derisa prokurorët, pra antarët e Këshillit Lartë të Prokurorisë të votonin për 3 prokurorët kandidatë dhe të shpallin zotin Dumani fitues të kësaj gare. Këtë të pyes, çfarë bëri përshtypje sot në fjalën e Dumanit, në atë pak fjalë prezantuese që pati? Duhet theksuar që zoti Dumani edhe herën e parë kur kandidoi para 3 vitesh përballë zotit Kraja dhe Edvin Kondilit për të marrë drejtimin e prokurorisë së posaçme, kryefjala e tij ka qenë bashkëpunimi me kolegëve, një luftë e pakompromis për të luftuar korrupsionin në nivele të larta dhe krimin e organizuar. Të 3 prokurorët në fakt në gar janë prokurorë të karrierës, kanë hetuar çështje të rëndësishme si zoti Dumani, zoti Kondili ashtu edhe zoti Gjoli. Zoti Dumani ka patur çështje mjaft sensitive ndër vite, që nga koha kur nisi detyrën e prokurorit e deri ditën e sotme. Edhe në prokurorinë e posaçme duhet theksuar sa i ka patur disa çështje të rëndësishme sa i përket krimit organizuar dhe kanë mbajtur detyrën e zëvendës prokurorit ose drejtuesit, zëvendës drejtuesit në këtë institucion. Ajo çfarë duhet theksuar është që zoti Dumani kishte 2 momente thelbësore në fjalën e tij. Së pari
Bashkëpunimin e konsideroi si fjalën kyçe me të gjithë trupën e prokurorëve dhe së dyti i shtriu dorën e bashkëpunimit zonjës Aida Hajnaj, drejtuese e byros kombëtare të hetimit, duhet theksuar që me herët zoti Kraja ka patur përplasje të forta me drejtuesen e BKH-s për mënyrën se si ata të dy e shikonin këtë strukturë dhe bashkëpunimin e BKH-s me prokurorin e posaçme. Kjo me sa duket pra kjo përplasje ose ky konflikt mes tyre vinte për faktin se BKH-ja nuk u krijua, pra nuk ishte e plotë në momentet e para, fillimisht kishte 29 hetues, më pas u shtua pjesa tjetër, kishte mangësi, ishte edhe pandemia në mes dhe me sa duket kjo kishte krijuar edhe konfliktin mes tyre. Gjithashtu zoti Dumani sigurisht nuk la pa falendëruar edhe ndërkombëtarët dhe duhet theksuar se zoti Dumani ishte kandidati i cili mbështetej nga partnerët ndërkombëtar sepse është konsideruar si një njerëz që mund t'i japë një vrull dhe një erë të re, nëse mund ta themi kështu, prokurorisë së posaçme. Është një sfidë vështirë në fakt për zotin Dumani, e ka patur suksese në karrierën e tij, por kjo do të jetë hera e vetme ose do të jetë momenti më thelbësor për të, për të dëshmuar se është një prokuror i pavarur që nuk ndikohet nga politika, që ditë të drejtojë një skuadër, skuadër e cila është ngritur enkas nga ligji për të luftuar korrupsionin dhe krimin në nivele të larta. Duke qenë se në prokurorinë e posaçme janë një sër çështjesh të cilët ka dyshime për përfshirje të politikanëve të lartë, duke nisur që nga hetimi për ish presidentin e Republikës zoti Ilir Meta, që nga CSD-ja, gjithashtu çështja e Gërdecit, ku vetëm pak ditë më parë ishte ish ministri i drejtësisë Aldo Bumçi për të dhënë shpjegime, çështja e inceneratorëve, ku është duke u hetuar ose kanë dalë fakte të reja për ish zëvendës kryeministrin zoti Arben Ahmetaj, çështja e sterilizimit ku dyshohet si një ndër persona që mund ketë lidhje direkte ish ministri i shëndetësisë Ilir Beqa, apo edhe çështje të tjera, të cilat konsiderohen sensitive dhe me peshë të madhe, mbetet për tu parë se cila do të jetë vendimarrja e prokurorëve, si do të veprojë zoti Dumani për të shtyrë këtë çështje për të ecur përpara dhe për të goditur këto personazhe dhe peshë të mëdhenj të politikës, të cilët sigurisht janë dyshuar si të përfshirë në korrupsion dhe krim të organizuar. Faleminderit Klodi për informacionin që përcollët.